Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju flas nga studio e emisionit Opinion. Tashmë 8 marsi është njëra prej festave zyrtare të Republikës së Shqipërisë, njëkohësisht është një prej atyre festave në të cilën Shqipëria e ndan me vende të tjera të botës, është një festë ndërkombëtare prej më shumë se 100 vjetësh dhe në të vërtetë ka lindur si një festë, ka lindur si një ditë proteste për drejtat e grave, nisur në Shtetet e Bashkuara, duke nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më pas është bërë një festë e gjithë globit dhe synon kryesisht ose tenton të sjellë një vëmendje diskriminimin e grave ose luftën kundër diskriminimit grave, luftën për barazi gjinore të drejtat e grave. Në të vërtetë Shqipëria ndoshta nga tradita e viteve të komunizmit kur të gjitha protestat shndroheshin festa ose kur do donte të tentonte të tregojë që gratë ishin të lumtur dhe gjithçka shkonte mirë, ka krijuar një traditë të festës të hareshme prej të protestës. Në të vërtetë kjo pikpyetje, e cila në vitet e fundit është ngritur vazhdimisht, ç'është 8 marsi, i ditë feste apo proteste, cili është niveli dhe problematika e grave në Shqipëri, pra e të drejtave të grave në Shqipëri. Këto pikpyetje shpeshherë mbeten pa përgjigje, shpeshherë mbi to debatohet. Pikrisht sot un kam përdebatuar për këtë çështje 6 të ftuar në studio, 5 janë ndërkohë, një 6 është duke mbritur për arsye të festive, me sa duket kanë mbetur mbrapa. Do nisur me zonjën Laila Përnaska, deputete, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Laila Përnaska. Zonjën Monika Kryemadhi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Zonjën Iris Florasi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zonjën Iris. Zonjën Ajola Xhoza, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do ju them zonjusha dhe zonja, po s'po i bëj këto dallimet se aq më tepër sot. Zonjën Fjalba Mishaxhi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Fjalba. Pra sikurse e thash, 8 marsi mbetet një nga ato që ne konsiderojmë ditët e shënuara për gratë, në të vërtetë, cila është problematika e grave në Shqipëri? Para se të futem te kjo, po e nis me zonjën Kryemadhi. Si shpjegon zonja Kryemadhi që stili i protestës kthehet në festë në Shqipëri? S'po them pasaj për stereotipin e festës. Po, sa duket jemi popull që fli edhe na pëlqen të festojmë, domethënë. Por un kam përshtypjen se nuk dilet në rrugë nga gratë në 8 mars. Po, sigur. Po. Se nuk ka shkeq të jenë edhe gratë. Megjithatë, ajo që un dua të them, un kam kaluar një periudhë kam qenë fëmijë kur është festuar 8 marsi dhe më pas mbas ndryshimit të sistemit, pavarësisht ajo vazhdonte si një lloj tradite festimit 8 marsit, por ne gjithë e dimë që dita e 8 marsit është dita kur gratë e New Yorkut u ngritën në protest për të drejtat e tyre, Chicagos për të drejtat e tyre, pra për drejtën e votës. Por megjithatë, pavarësisht nga kjo, gjatë 50 viteve të komunizmit, duke menduar që gruaja shqiptare asaj kohe ishte një grua që i kishte gjithë të mirat edhe gëzonte, u kthye në një formë feste, që unë mendoj që për mendimin tim në atë kohë, mamaja ime, tezet e mia kishin një kënaqësi shumë të madhe dhe mezi e prisnin 8 marsin, edhe sot e kësaj dite janë përgatitur me javë të tëra dhe fillojnë që nga lëryrjet e flokëve, përgatitjet e festave të tyre dhe 8 marsin. Pavarësisht se për mua vetë si Monik 8 marsi është si një ditë normale e gjithë vitit, ku në fakt në çdo ditë përplasemi nga problemet nga më të ndryshmet jetës tonë. 8 mars gjithsesi burrat janë më gentil, besoj. Po mendojnë se duan të gënjejnë gratë me një ditë në vit, domethënë që ti lën gratë rahat gjatë gjithë vitit, domethënë kam përshtypje, por që vetëm si person që në momentin që jam bërë grua, po themi edhe nën, mua 8 marsi sigurisht që më ka pëlqyer kur fëmit më thon gëzuar 8 marsin, po e di shumë mirë që në një farë mënyrë është thjesht shkthyer për mendimin tim në një hipokrizi që duam të kënaqim sado pak me atë gëzuar 8 marsin, pavarësisht se ne e quajmë dhe festa e nënës, ku festa e nënës pastaj ka komplet një gjë tjetër, pra nuk është nëna, sesa po themi dita e gruas. Kështu që unë vetë personalisht si njëri nuk kam qenë asnjëherë domethënë në idesë festimit 8 marsit. A është një ditë hipokrizie, zonja Përnaska? Varet se në çfarë këndvështrimi e shikon. Po ti shik i hyrë zanafillës se nga erdhi 8 marsi, ashtu siç u tha, lindi si një formë proteste. Dhe që u respektua me aktivitetet ndryshme dhe u bë pjesë e disa valve kryesore, që ka pasur vetë zhvillimi. Dhe në botë nuk ka këtë model që kanë Shqipëri, me gra që dynden rrugëve në mënyrë masive. Është relative. Ka vende që festojnë si ne. Pikrisht, nuk ka domethënë një njësim, nuk mund bësh një njësim, sidomos midis lindjes dhe perëndimit, pavarësisht se ka lindur në botën perëndimore dhe është shfryzuar pasaj, është institucionalizuar si një ditë për të përcjellë mesazhe të forta, edhe në formë protestash, edhe në formë konferencash, edhe në formë aktivitetesh ndërkombëtare, në dobi të drejtave të grave, aq sa në një moment caktuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara u bë një ditë ndërkombëtare
e gruas, e quajtur në formë t'il, dhe përsëri në gjykimin tim ka pasur dhe gjithmonë ka dalim midis mënyrës se si është trajtuar kjo ditë në lindje dhe në perëndim. Në ish bllokun komunist, përfshi dhe Shqipërinë, në atë periudhë mori një formë shumë më tepër festive, në kuadrin... Po, se s'mon ndaj kujtë protestojnë? Po, jo, ishte, më shumë ishte demagogia e partisë shtetës. Që sepse, grati kishin të siguruar? Kishin siguruar, unë nuk ndajt një të mendim që gruaja i kishte të gjitha, do me thënë, siguruara dhe festonte, për kundra zi, ishte teorikisht e qliruar nga njësër, do me thënë, si të thuash diskriminimesh përsa i përket statusit i gruaja kështë pas para qlirimit, por gruaja e periudës komunizmit mbante një bartë tjarë zakonshme, shfrytëzimin, punë, shpinë, familje, me fmitë. Edhe burrat e komunizmit njësoj se... Sidomos gruaja kishte një ngarkesë dyfisht, kishte një ngarkesë dyfisht, dhe kjo do me thënë është e pa diskutushme, aq më tepër sa ai sistem... Kjo lidhe me shoqërinë kam përshtypjen më shumë sa me sistemin politik. Jo, ishte vetë politika dhe demagogia e partisë shtetë, sepse gruas i hoqi dhe feminitetin, kjo ishte për mua fatale. E burzoj, e bëri me muskuj, e bëri me kasmë, me lopat, me pushë, në kra, dhe kjo ishte një efektet më, do me thënë, të rënda ata si sistemi. Kjo lidhe me modelin që ofronte ai sistem, Zhe Lurasi? Mungesa e protestës, e evidentimit problemeve dhe afishimi vetëm një lloj feste dhe... Në fakt, kur mora ftesën për të emision, po shikoja në internet që si funksiononte, do me thënë, kjo pjesa e festës është vetëm shqiptare, apo është edhe më shumë se kaq? Sepse bëhet fjalë një ditë në cilën duhet evidentohet problematika... Absolutisht, sepse ka lindur si një ditë proteste. Është ajo që ca lek më shumë, e lek gruan me shoqet, dhe shkon në restorant. Por, në momentin që e shikon, për shumë ke faqja që është Wikipedia, që është një lloj enciklopedie, aty e shikon që ka shumë vënde, që nuk është vetëm Shqipëria, ka shumë vënde që e festojnë këtë ditë. Që janë kryesisht të cilit? Këto nuk janë vënde, edhe Italia, për shumë, dhe ka si një burra të japin mimoza grave në 8 marës. Edhe mendoja, dhe në Wikipedia është Italia, Rusia dhe Shqipëria, janë tre vënde të daluara që japin mimoza me rastin e 8 marsit. Ka vënde si, edhe qokolata, ka vënde si Portugalia apo Rumania, ku gratë mblidhen në përparti dhe në përdarka, dhe këto janë vetëm darka vetëm për gra. Kështu që kjo me hoqi mua pak atë shijen e keqe që kisha në mendje sa herë që kujtoja 8 marsin në Shqipëri, që thoja e tmerrshme mblidhen gratë dhe kërcejnë me njëra tjetrën. Edhe kjo gjëja më zhdukur gjithmonë e keqe, sepse mendoj që është një ditë ku njerëzit duhet dalin protestojnë. Megjithatë un kam ndjenja të mikse për këtë gjë, të thënë vërtetën. Në kuptimin që është vërtet një ditë ku duhet protestuar, po mendoj që kjo mund të vijë nga... Po evidentuar problematika mund të vijë nga organizatat e grave, po është edhe një ditë ku ti mund të festosh për të celebruar arritjet e grave deri tani, për arritjet që kanë pasur në fushat ndryshme. Kurse nga pikpamja shqiptare, ti shikon ca njerëz që nuk dalin as një ditë të vitit, dhe kjo është e vetë mja ditë zyrtare, që burrat i lejojnë që takohen me shoqet e tyre dhe kanë dhe një drek, ju japin dhe ca lek. Nuk i marrin telefon të thonë ku je. Nuk i shqetësojnë, dhe nga kjo pikpamje, ndjej një lloj kështu kompasioni edhe me këto gratë, dhe them që ndoshta edhe një ditë që ato kanë marrë leje, ndoshta nuk duhet dalin dhe të protestojnë. Prandaj them që kanë ca ndjenja shumë mikse në lidhje me këtë gjën. Se ja Fico? Se kemi folur edhe në përgjithësi për model në festave këtu, po sidomos kjo e 8 marsit ose festa tjera që duhet konceptohen si festa ku evidentohet problematika, ku njerëzit t'i thrasin arsyes, në fakt përfundojnë në festa që kanë një model. Unë në fakt kam idejnë që kjo ideja e festimit ose e këthimit të 8 marsit në një dasëm, kam idejnë si kur është theksuar më shumë këto vitet e fundit, se ka pasur raste që grupet saktuara grash nuk e përfillin fare këtë datë. Po, si do qoftë, pa diskutim, si që tha dhe këtu, është një keq kuptim. Ishte një televizion që i kështë një reklam, falëse për ju ndërpreva, para 3-4 ditësh, që ftonte, thoshte në salën tonë, nuk e disi shkë nga të televizionet e vogla, ku për 300 persona, thoshte bëjmë se Bepe, Vaki, 8 Marsin, edhe i dhe më thënë, i kështë e futur gjitha këto që konsiderohen bashkë.
më duket sigurisht më shumë e këtyre viteve të fundit, po gjithsesi pa diskutim që është një keq kuptim, sepse është një ditë ku më shumë se sa për të bërë dasëm, është një ditë që edhe mund të gëzosh, jam dakord me Irisin, mund të gëzosh për gjërat që janë arritur, për shembull edhe gratë shqiptare, qoftë edhe këtë vit kanë gjëra për të gëzuar, sepse janë bërë ka disa gjëra të rëndësishme, po themi që dy vitet e fundit ka pasur një hap të rëndësishëm në adresimin e dhunës në familje, ka kaluar një ligj kundër dhunës në familje, është bërë një strategji kombëtare, ka pasur përpjekje konkrete edhe nga qeveria, edhe nga organizatat jo qeveritare për të rritur kapacitetet për të adresuar këtë problem. Këto janë arsye për të gëzuar kur bëhen hapa përpara, po natyrisht është edhe një ditë ku mund të rriqet më shumë vëmendja tek problemet që gratë e kjo që në Shqipëri duhet të jenë dhe më dhase shumë. Nuk është se nuk bëhet fare, do me thënë ka organizatat grave që për vite e festojnë 8 marsin pikrish në këtë mënyrë, për shumë mund të sjellë një shëmbull, shoqata në dobi të gruas shqiptare, gjithmonë në çdo 8 mars ka organizuar edhe këtë vit, me sa jam unë informuar, do të organizoj një ngjarje ku do të flitet për problemet e grave, nga njëherë edhe protestohet, rriqet vëmendja të shqetësimet e grave, do me thënë nuk është që s'ka zëra, është dhe kjo dimension. Ka dhe zëra që, si thuash, e festojnë ose në modelin klasik të saj. E festojnë në atë kuptim që ka, do me thënë. Unë në fakt bashkojmë, që Fëndelinë më bashkojmë dhe me Irisin, që në praktik në Shqipëri, duke qënë se e tilë është shoqëria shqiptare, sigurisht që gratë këtë ditë e shfrytëzojnë për të takuar me njëra tjetrën dhe për të patur një liri pak më të madhe. Që më thelë bësh dhe një lloje drejte e tyre që e munguar, po e quajmë. Pa tjetër që është, po pastaj do duhet të hynim në një diskutim shumë të gjatë për të analizuar pse kjo ndodh, ama kështu ndodh. Nga ana tjetër duhet thënë dhe diçka tjetër që e drejta e protestës në Shqipëri, sikurse në shumicën e vendeve, është e sankcionuar edhe në kushtetutë. Kështu që në këndvështrimin tim, 8 marsi e parë si dita e vetme apo gjysmë e vetme ku mund të protestohet dhe të kërkohen të drejtat e grave, ka humbur nga kuptimi i saj. Dhe do të thoja që përderisa fillestar dhe përderisa ne sot e kemi këtë drejtë të proteste të sankcionuar në kushtetutë dhe përderisa sot gjithmonë më tepër kemi gra dhe vajza që gjithmonë më shumë luftojnë për drejtat e tyre dhe shkojnë drejt protestës, nuk do të doja që të ishte pikrisht kjo dita ku dhe festohet, po dhe protestohet, po dhe shahet, po dhe nuk merret shumë seriozisht si ditë dhe të bëhet kështu si gjysëm pushim. E kisha më shumë për vëmendjen, jo thjesht për protestën. Jo, do të thoja këtë. Unë personalisht do ta shifja protestën në lidhje me të drejtat e grave, do doja ta zgjerojë në 365 ditë, do doja të ndodhte gjatë gjithë kohës tjetër të vitit dhe në këndvështrimin tim s'ka asgjë të keqe nëse gratë 8 marsin në ndryshim nga gjithë të këshia që e qenë gjithë vitin, pse jo, edhe të gëzojnë, edhe të dëfrejnë. Do me të nuk shoh asgjë të keqen për gjithësi për qasje që ne kemi, që kjo ditë duhet jetë pa tjetër ditë proteste dhe të dalin në rrugë për tjetër protestanë. E kisha në aspektin e vëmendjes, sepse në qofë se ju dëshini kronikat televizive, për shumë janë fokusuar gjitha tek stili festës, por nuk ka kronikat cilat evidentojnë problematikën, shqetësimin që kanë. Në këtë aspekt, ju do thoni që kronikat tila mund të ketë gjithë ditë. Se duhet jetë do mëzë shmërishme të të marsë, duhet jetë gjithë ditë. Po, ajde luftojmë që tjetë gjithë ditë të tjera. Tiralba? Dërsa unë mendoj që dita e 8 marsit sigurisht duhet jetë në mos një ditë proteste, tjetë një ditë sensibilizimi, sepse si që thamë një ditë si e tilë ka njësë. Pro prende, unë do të njësë shaj qënë fillim tek historiku i 8 marsit dhe dyshoj nëse kjo është festa e 8 marsit apo dita ndërkombëtare e grave që do të thotë ditë e 8 marsit që nuk ka domosdoshmërisht lidhje me festën, pavarësisht deformimeve apo transformimeve që ka pasur gjatë. Në Shqipërinë para vitit 90 quhej festa e 8 marsit, aktualisht quhet dita ndërkombëtare e grave. Ka vënë që është edhe festë kombëtare 8 marsit. Festë zyrtare, jo kombëtare. Festë zyrtare, po. Dhe fillesën e saj ka qenë në vitin 1900 dhe ideja ishte të bashkoheshin gratë pa dallim feje, race, gjinie, më falë, prejardhjeje dhe madje edhe përsa i takon statusit politik edhe të kohës, sepse ishte koha kur bota ishte trazuar, e qartë ishte mungon të drejta e votës, mungon të drejta e punës, e edukim dhe arsye të tjera si këto që lidheshin me jetën direkte të grave. Ndaj dhe kjo ka qënë si të them, kauza e gjithë shoqërisë, e gjithë botës, për t'i dhënë në historinë botërore një hapësirë të drejtave të grave. Dhe në kryet këtyre përpjekjeve kanë qenë gratë. Po t'i referojmë historisë, sërish do t'i referojsh a vitit 1911, kur ndodhi edhe fatkeqësia, ku 120 gra u dogjën në New York, në një fabrik gjatë orës punës, ishë 120 gra dhe vase, dhe prej andej më pas 8 marsi, filloj të kujtë
kujtohej, nuk do të thoja festohej, në botë të kujtohej si dita e përpjekjeve dhe guximit të gjitha grave për të ndryshuar historinë botërore dhe për t'i dhënë vetes vend në këtë histori. Ndaj dhe unë them që 8 marsi në radhë parë duhet jetë një ditë mos proteste sensibilizimi, sepse shumë gjëra ka ndryshuar në botë, por shumë pak në Shqipëri. Është drejta e votës, deri diku e drejta e edukimit, sepse ne kemi edhe... Zyrtarisht i kanë gjitha drejtat. Zyrtarisht, por në zonat rurale është shumë e diskutueshme çështja e arsimimit grave, çështja e të drejtave që kanë familje, dhuna në familje, varfëria, kushtet ekonomike që gjithmonë e rëndojnë gjithmonë më shumë pozitën e tyre dhe i bëjnë në një raport, jetojnë në një raport krejt të pabarabartë me meshkujt. Ndaj dhe unë them që sigurisht duhet jetë një ditë sensibilizimi, madje po dëgjoja kanalet e televizionit italian ishte një fushat sensibilizimi për luftën kundër kancerit të gjirit, që vetë gratë duhet ndërgjegjësonin për të qenë më të shëndetshme, sigurisht për të qenë më të kulturuar, kjo është një aspekt, por këtu ka shumë arsye të tjera për të qenë më aktiv, por në lidhje me të drejtat, më sensibilizues me të drejtat e gruas dhe mbi të gjitha me vendin, pozicionin që ajo zën në shoqëri dhe në familje, sepse këtu nis edhe emancipimi i gjithë shoqërisë. Po? Është pak kontroversiale si çështje, nga pikpamja që ti e shikon vërtet nga pikpamja historike, po... Jo, t'ju fusë material filmik për historikë, ose doja t'ju fusë edhe problematika grave, se është më interesant. Nuk duhet flasë për historinë, po duhet flasë vetëm për pjesën që është kontroversiale, sepse ka shumë shtete që kanë dhe ditën e nënës. Po. Dhe në ditën e nënës, që është në shtetet bashkuara dhe shumë vende... Dhe Anglia, ditë në nënës e ka 8 marsin. Dhe në shumë... Jo, është ditë tjetër nga 8 marsin. Jo, shtetet bashkuara e kanë të dielën e dytë të çdo maji. E diela e dytë të çdo maji është festa e nënës, shtetet bashkuara, po dhe në shumë vende tjera. Ndërsa ka vende si Shqipëria, edhe vende tjera të zhvilluara që ditën e 8 marsit e kanë konvertuar dhe në ditën e nënës. Dhe kështu që... E kemi 9 majin, po. Është bërë tani. E kemi dhe ditën e fitores në fashizmin dhe bërë shumë festa bashkë. Kështu që nga kjo pikpamje, dhe tani është ngatruar, do me thënë, pjesa e 8 marsit. Është quajtur si dita ndërkomtare grave, ajo që është si një ditë ndërkomtare e shpalur nga Kombet e Bashkuara, në 75-ën, po është quajtur në disa vënde përfshirë dhe Shqiprinë edhe si ditë e nënës. Pra ndaja është një ndjenjë mikse. Nga pikpamja që në ditën e 8 marsit, ka shumë fëmijë që i urojnë nënave 8 marsin, gëzuar 8 marsin. Ka edhe fëmijë që shkojnë nëpër shkolla i urojnë mësuesve 8 marsin. Aq më tepër që ato janë gra. 7 marsin edhe aq më tepër se ky është ky asociacioni. Kështu që nga kjo pikpamje prandaj them unë që ka vjen edhe si reminiscencë pa diskutime e ish bllokut sovjetik, po tani ka vende që janë kthyer kësaj gjëje. Kemi për shembull Çekin, e cila në 2005-ën e futi në parlament Partia Komuniste për Ilirvërtetës edhe të Majtut, e futën në parlament dhe e kanë kthyer në një fest zyrtare, pavarësisht gjithë opozitës për është partia katolike e cila u përpoq një vit më përpara për ta hedhur poshtë si datë edhe prapë është një datë që festohet edhe veçanërisht kjo ndodh në gjithë vendet e ish bllokut sovjetik. Le ta ndjekim një kronik që bën një përmbledhje të 8 marsit dhe kthehemi për pjesën ndoshta më të rëndësishme edhe që lidhet me problematikën e grave sot në Shqipëri. Tet marsi njihet si dita e gruas në gjithë botën. Madje në shtetet të ndryshme, kjo ditë festohet si fest kombëtare. Kjo datë synon të kujtojë çdo vit arritjet sociale, politike dhe ekonomike të grave, por edhe diskriminimin apo dhunën me të cilat shumë gra përballen në pjesë të ndryshme të botës. Në jo pak shtete, kjo ditë shoqërohet me protesta masive për të drejtat e grave. Ashtu si kundër në disa vende të tjera, kjo ditë është asociuar më shumë si festa e nënës se sa e gruas. Kyç po shikoni është një poster i cili është i vitit 1938 dhe diçitura është e qartë. Dita e 8 marsit është moment i rebelimit të grave punëtore kundër skllavërisë së kuzhinës. Fakt është se nisi si një lëvizje politike, por e humbi këtë shije me kalimin e viteve për të kthyer në një rast të mirë, kur burrat të shprehin mirënjohjen, respektin dhe dashurinë ndaj grave. Por është më shumë se kaq. Në 1909, dita e parë kombëtare gruas u festua në Shtetet e Bashkuara më 28 shkurt. Deri në vitin 1913, kjo ditë vazhdoi të festohet dielën e fundit të shkurtit. Në 1910, në mbledhjen socialiste ndërkombëtare në Kopenhagen, u vendos që dita e gruas të festohej në gjithë botën. Në këtë konferencë morën pjesë 100 gra nga 17 vende të botës, midis tyre dhe 3 gratë e para, të cilat u zgjodhën si pjesëtare në parlamentin e Finlandës. Në 1911, si rrjedhoi vendimi të marrë në Kopenhagen një vit më parë, dita e gruas u vendos të festohej për herë të parë në 19 mars në Austri, në Danimark, Gjermani dhe Zvicër, ku miliona burra dhe gra morën pjesë në organizimet kushtuar kësaj dite.
Gratë kërkonin të drejtën e votimit, të qeverisjes, të punës, të edukimit, se ndalimin e diskriminimit në punë. Vetëm pak ditë pas këtij vendimi, më 25 mars, një zjarr tragjik në New York vrau mbi 140 vajza gjatë orarit të punës. Kjo ngjarje pati një rëndësi të madhe në vendosjen e ligjeve të reja në lidhje me kushtet e punës. Në 1913-ën, gratë ruse festuan ditën e gruas të dielën e fundit të muajit shkurt si pjesë e manifestimeve për paqe. Në 1917-ën, gratë ruse u bashkuan në greva urie kushtuar bukës dhe paqes. 4 ditë pas fillimit të këtyre grevave, ato fituan të drejtën e votës. Por, duke u kthyer tek 8 marsi, gjithnjë duhet të mbajnë parasysh se bëhet fjalë për një ditë feste ndërkombëtare, e një ngjarje e grave të zakonshme që kanë bërë histori. Në të vërtetë, kjo ditë simbolizon një ditë proteste. Kjo ditë është rënjosur si luftë shekullore e grave për të marrë pjesë në shoqëri në nivel të barabartë me burrat. Ndaj sot në këtë ditë, ne të gjithë nderojmë punën e tyre të madhe në edukimin dhe ecurinë për përgatitjen e një brezi të ri me virtytet më të mira për të ecur përpara. Të kujtojmë sakrificat e tyre, të tregojmë më shumë respekt për punën dhe veprën e tyre. E pra ishte ky materiali për mbledhës, zonja Kryemadhi, cili është problemi më i madh me cilin përballen gratë sot në Shqipëri? Unë e di që ka një problematik kompleks. Do doja që secila nga ju të evidentonte atë problem që i duket më shqetësues. Unë mendoj që në radhë të parë për gratë në Shqipëri është papunësia. Papunësia. Papunësia, sepse papunësia kam frikë edhe burrat po ashtu probleme kanë. Po gratë ndoshta e ndjejnë edhe më shumë, pa. Sepse sido që të jetë është mendoj unë, pavarësisht se burri mund të jetë si shtylla e shtëpisë edhe. Por mendoj që papunësia ke gratë ndikon jashtëzakonisht shumë dhe duke qenë të punësuara ajo i jep shumë liri dhe i bën vetë pavarur në vendimarrjen e saj. Por në Shqipëri unë mendoj që ne kemi disa avantazhe shumë më të mira. Po në shtëpi do të dorëzojnë rrogën. Në shtëpi po është më mirë kur ti ke dëshirë që ti plotësosh disa dëshira fëmijëve tu dhe je pamundur për t'u realizuar atyre, kur je shumë më e lehtësuar edhe je shumë më mirë. Ka një statistikë me papunësinë grave në Shqipëri? Unë nuk e kam parasysh se sa është, po që e di që gratë në përgjithësi, gratë shqiptare janë kthyer në shtëpiake, në shumicën e tyre. Unë të paktën kam një eksperiencë time të dy viteve të fundit në fushat që isha në qarkun e Dibrës, dhe kam parë që fushatrat të tëra, 80% të popullsisë janë vetëm gra, ku pjesa më e madhe janë plaka dhe vajzat reja. Dhe burrat janë në emigracion. Dhe burrat janë gjithë në emigracion, janë vajzat reja të cilat martohen, qëndrojnë vetëm një muaj me burrin e tyre dhe më pas burri ikën në emigracion dhe kthehet mbas 2 vjetësh. Dhe këto janë vetëm shërbëtorë, mund ta quajmë, të familjes së burrit, të prindërve të tij apo dhe të rrethit familjar të tij. Dhe kjo është në masivitet atje. Mos themi pastaj që ka dhe martesa që bëjnë me vajzat shumë të vogla, që në moshën 13 vjeç apo 14 vjeç, të cilat i martojnë, mundësisht i martojnë jashtë kufive të Shqipërisë, sepse mendojnë që mund të kenë një jetë tjetër më të mirë. Për mua ky është një nga problemet më të mëdha që ne kemi, sepse siç mund të jetë në këtë zonë, mund të ketë dhe në fshatra të tjera apo dhe në zona të tjera të Shqipërisë, qoftë në jug apo në Tiranë, gjë të cilat gjithmonë gratë martohen për të qenë në funksion të shërbimit të familjes burrit dhe burri largohet dhe biles vjen e lë shtatzan, kthehet, ikën, vjen prapë, lë prapë shtatzan e gjë me një fëmijë tjetër 2 vjeç dhe kjo vazhdon si një loj, më të themi, dhe ajo që mendoj dhe që ka qenë shumë e dhimbshme dhe po të shikoje që ishim me të vërtet, pavarësisht nga kjo, kishin një autoritet të paparë në familje, dhe gjishin gratë të cilat punonin arën, pa. Mbanin shpinë, shërbenin në pleqve në familje, mbanin dhe fëmijët dhe do të ishin gjithmonë të gatshme për të përgjigjur çdo. Duke qenë dhe krye familjar në një farë mungesë. Atë që kam parë unë atko ka qenë me të vërtetë të mëshme dhe unë mendoj që kur mendojmë se ne themi 8 marsin ta festojmë, po kush do ta festojnë 8 marsin? Do ta festojnë gratë administratës, të cilat kanë një rrog dhe shefat e tyre mund t'i japin një shpërblim. Për mua ka qenë një moment shumë qesharak kur kam qenë deputete në kuvendin e Shqipërisë, që zoti Servet Plumbi atëherë na dha nga 70.000 lekë vjetra, grave deputete të festonim 8 marsin. Shumë po, me thënë drejtën ishte me të vërtetë shumë qesharake dhe fyese, mund ta quaj. Dhe kur themi ne festojmë ne gratë që jemi këtu në Tiranë, që në një farë mënyrë kemi një mënyrë jetese. Po, unë pyeta më shumë për problematikën, problematika jotat është kryesisht punësimi. E rastëm, unë mendoj që është punësimi dhe emigracioni i cila ka ndarë familje të tilla, domethënë që e ka bërë gruan të mbyllur brenda mureve të shtëpisë. Fshatrave. Zoja Zoza? Jam dakord me Monikën, punësimi është një problematikë shumë e rëndësishme në Shqipëri, mungesa e tij, pafundësia pra. Nga ana tjetër, një diçka që unë e vëre, që e vëre edhe vetë,
sikurse çdo grua shqiptare besoj që haset, është diskriminimi shumë i madh që ende ekziston në Shqipëri. Në sens diskriminimi, në të gjitha senset, duke filluar që nga një vend pune që ti je shumë më pak e favorizuar ta marrësh. Për shkakun që 70% e administratës publike janë gra. Se sa një, po, pjesa më e madhe e posteve të larta, pra ngjitjes shkallës në karrierë, shumë gra që janë poste shumë të rëndësishme dhe biles mund të jetë më të rrezikshme se burrat. Ajo ka diskriminim, për mua diskriminimi në Shqipëri nuk ekziston fare. Ekziston patjetër, është shumë e vështirë për një grua e cila do të bëj fëmijë dhe do të shkëputet, e cila gjithsesi është më e dobët, është më e brisht, është më emocionale etj etj. Është shumë e vështirë që në një post të caktuar, në momentin që ti je një punëdhënës dhe ke dy kandidat për të marrë në punë, sigurisht që tendenca në Shqipëri është shumë e predispozuar ndaj marrjes në punë të një mashkulli që krijon shumë pak probleme, që është më i fortë, që nuk do lindi, që nuk ka cikle të caktuara që emocionalisht e bëjnë pak më të lëkundshëm gjatë muajit etj etj, sesa që të marrësh një grua e cila i ka të gjitha këto problematika që një burr nuk i ka. Nga ana tjetër, dhe jo vetëm në Shqipëri, po ky është një problem që ekziston në gjithë botën perëndimore ende sot, për të njëjtën punë, eksaktësisht për të njëjtën punë, një grua paguhet më pak se që mund të paguhet një burr. Është një formë tjetër diskriminimi kjo. Ky është fenomen botror që lidhet. Nga ana tjetër, nëse dalim nga Tirana, sikurse Monika, un kam punuar rreth 2 vjet kam qenë gjithashtu në zonën e Dibrës dhe të Kuksit, dhe vërtet edhe diçka tjetër që përveç se në postet shumë të ulta ku mund të merren gratë, që janë gjithmonë postet të vartëse apo të punës dorës etj etj, nuk është as pak e preferueshme që në disa nivele caktuara të merren burra. Dhe ky është një konstatim, është empirik, po unë e konstatoj rëndom sa herë që u thoj në Shqipëri, edhe në Tiranë dhe jashtë saj. Dhe është një problematikë që nuk ekziston vetëm në Shqipëri, ekziston në vende ku të drejtat e grave janë njohur shumë më para se sa Shqipëria, dhe zhvillimi i çështjes gjinore është ka lindur dhe është shumë më parë, ka ecur shumë më parë se sa ne. Po ti vënë një mrues të përbashkët. Kisha një foto të famshme, por nuk arrita ta gjeja sot, që ka bërë xhiron e botës, është një foto e pis, mos gaboj tani, kur një burrë ecën përpara dhe një grua ecën e ngarkuar mbrapa, po një ngarkesë të mërshme. E ke edhe sot ato. Jo, është tipike. Po, shkosha kemi nga përmbytjet në Shkodër, që burri kalon të pragun e shpis me gomone dhe gruaja e kalon të në këmbë, zhëtur deri këmbë nga mbrapa. Për t'i vënë një këshu, ndosha një problematika, po një emrus për bashkët, njërës pjesë problematikave, se unë po lëdi këtë tjetër që t'flasi për dhunën ndaj grave. Po do thosha, duke lidhur me atë që tha dhe Monika, më shumë se papunësia është varfëria. Natyrisht që varfëria është fenomen simptom mashkullor. Më fal, do ta shpjegoj. Padyshim që varfëria është një problem që prek familjen në përgjithësi, por gruaja në rolin e saj si kujdestare parsore për familjen, për të moshuarit, për të smurët, për fëmijët, buan më shumë nga varfëria se sa pjesa tjetër, se sa buri. Edhe varfëria e konceptuar jo vetëm si e parë, jo vetëm si mungesë mjetesh ekonomike për të jetuar, do të thëmë punësim, para për të jetuar, pasja një shtëpie, po varfëria e parë edhe si mungesë e shërbimeve të përshtatshme, shëndetësore, shoqërore, të cilat në një masë caktuar në Shqipëri mungojnë, veçanërisht për zonat caktuara. Për shembull, është fakt tani që ka fshatra në Shqipëri të cilve ju duhet të udhtojnë 2 orë që të shkojnë të bëjnë një vizitë për një gripa, për të marrë një injeksion. Kush kujdeset për fëmijën e smur? Kush kujdeset për plakun e smur? Domethënë kush e ndjen më shumë barrën e kësaj? Natyrisht kjo rëndon situatën. Çdo fshat ka një infermiere dhe një mjek, por problemi është që duhet smurësh njërë në javë, atë ditë që vjen mjeku. Ka ndajtë, do me dhe tash... Që nga e kësa i egziston? Shërbimet e papërshtatshme ose shërbimet... Pra ju mendoni se varfëria është problemi, po që e si pasjush? Jo, është një problem shumë i madhë që rëndonë. Pse, sepse jo vetëm që është një bare rënd, e thash, për shkak të rolit që gratë kanë në raport me familjen, po është edhe një barë që grua, ashtu si dhe burit, i kufizon mundësitë. Për shumë, një familje e varfër ka më pak mundësi që t'i dërgojt gjithë fëmijët në shkollë, dhe këtu hynë diskriminimi... Dhe këtë rast penalizon femra, zëvonisht. Këtu hynë diskriminimi shumë shpesh, në gjofë se vajza është 14 vjeqë, djali është 14 vjeqë, thuet
Ti shkon në shkollë, ti ri këtu se ti prapë mund gatuash këtu në shtëpi edhe të pastrosh. Kurse djalit sillen për këmbë. Kurse djali mund të shkojë si edhe ke tregu. Po, kështu që domethënë e ndikon gruan jo vetëm në momentin aktual, po dhe në kuptimin e ngushtimit të mundësive për të shkuar përpara dhe për të zhvilluar më tej. Megjithatë dua të them edhe një gjë që po flasim për problemet, po ajo që ka ndodhur në 20 ditët e fundit në total është që nëse deri në vitin 1990 kishim një nivel të përafërt gjendje ekonomiko-sociale shoqërore në shumë shtresa. Tani ka disnivel. Grupe të ndryshme shoqërore kanë brenda gjysmës popullsisë që janë gratë, kanë lëvizur me shpejtësi të ndryshme. Pak më shumë se gjysma. Po, kanë lëvizur me shpejtësi të ndryshme, sepse nga njëra anë ke gratë të cilat i kanë shfrytzuar shumë mirë mundësitë që ju ka dhënë tregu i lirë, mundësia e lëvizjes së lirë që merr me biznes, kanë ecur përpara, kanë përparuar, nga ana tjetër ke një mas të madhe grash, të cilat janë pjesë e shtresave të varfra dhe buajnë gjitha këto probleme. Madje nuk shkojnë as në punë, se të paktën dikur ishin detyruar të shkonin në punë. S'është puna je i detyruar, problemi është që nuk ekziston mundësia që të punësohesh. Po diskriminimi që tha zonja Xoza, ekziston? Pa diskutim. Shiko, ne është një nga gjërat për të gëzuar që përgjithsisht nga pikpamja ligjore kemi të drejta të barabarta me burrat, ose të paktën në rastin më të mirë legjislacioni shqiptar nuk diskriminon kundër grave. Ka vende ku mund të aplikohet më mirë një lloj politike, nga ato që quhen politika afirmative, megjithatë një hap i rëndësishëm në këtë drejtim u bë me kalimin e ligjit të ri për barazinë gjinore vitin e kaluar, i cili në mënyrë shumë fuqishme e promovon idenë e politikave afirmative për gratë, por kjo është pjesa ligjore. Do më thë potenciali që t'jemi të barabarta është atje. Kjo është pjesa teorike, thëmë ju. Po që është rëndësishme, të drejta ligjore të barabarta, rëndësishme është një nga ato gjërat për cilat duhet gëzoni. Praktika është zero, pastaj. Kurse në realitet, pa diskutim që ka, do më thënë, gratë në Shqipëri, duke folur në përgjithësi, për jashtimet përforcojnë rregullin, konsiderohen si qytetare të dorës së dytë. Do më thënë, nga gratë pritet gjithçka. Domethënë standardi për gratë është këtu kaq lart, edhe për burrat të tregon një kështu rast ordinar që prejtojmë gjithë. Në një familje me tre veta usmurën, domethënë njëra nga gratë, usmurën të dy gratë të shtëpisë me tre breza. Dhe ajo që dëgjon thua që po këta burra do vdesin. Sepse, do me thënë, nuk ishte halli që ajo gruaja theu e shkreta këmën e dëshkonte në spital, po ideja ishte qa do bëj buri i saj se po vdes. Do me thënë, gruaja në Shqipëri, në mënyrë, kam edhe një vretje për bile për kronikën që bëtju, në mënyrë kështu të pa diskutushme, nuk shihet si një entitet më vete, po shihet si një entitet në funksion të burit. Për shembull, ai djali kur bëri kronikën, në fund tha që se duhet ta vlerësojmë rolin e grave në rritjen dhe edukimin e një brezi të ri. Ky është një rol shumë i rëndësishëm i grave, por nuk është roli kryesor. Gratë janë qenie njerëzore, autonome, të cilat ekzistojnë si individ dhe pastaj, si gjithë njerëz diversi dhe burrat, futen në kuadrë të një familje, duhet futen si partner të barabartë. Ka pasur ndikimin e kubistëve që e shihni kryesisht si riprodhim. Kurse fetishizimi i rolit gruas si nën, në shumicën e rasteve, luan kundër grave. Është një mënyrë për diskriminuar grave. Është diskriminimi gjinor. Problemi më i madh. Problemi ekonomik është problemi i prekt, jo vetëm për Shqipërinë, po për shumicën ndërmuese të vendeve të botës. Megjithatë, pa e shkuar më thellë në detajimin e problemit, unë do bëja një retrospektiv shumë të shkurtër të vetë problematikës të çështjes grave. Në gjithë lëvizje prej më së një shekulli, filloi si proteste, thamë për mua protesta po fest, jo për atë të dal. Protesta po fest për mua mbetet një ditë simbol. Dhe rreth kësaj dite vinë shumë lloj aktivitetesh, angazhimesh, politik bërësit, aktivistët e kështu me radhë. Vala e parë e fillim shekullit kaluar ka të bëj me drejtën e votës. Duat të përmend jo pa qëllim një element që unë e gjykoj shumë të rëndësishëm. Shqipëria ka arritur të japi statusin e drejtës votës femrave në 1920, në një vit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, para disa nga vendet europiane perëndimore, Itali, Belgjik, e të tjera. Do me thënë tregon një stad goxha të avancuar të mentalitetit dhe shoqërisë të asaj kohe. Vetë vala dhe problematika e çështjeve të grave dhe të barazisë gjinore në nivel global,
ka evoluar dhe vala e dytë ka të bëjë më shumë me të drejtat sociale dhe ekonomike, fillimi viteve 70, fundi viteve 60. Dhe këto problematika gjithmonë më shumë u bën pjesë dhe tavolinave të politikbërësve, të vendimarësve, por të qënë pjesë edhe atyre programeve që t'i vinin në ndim pikërisht kontingentit femëror. Por, edhe Shqipëria, sidomos me ndryshime dhe thella në bazë viteve 90, ka pësuar valën e vetë të ndryshimit të problematikave, ku problemi ekonomik dhe social mbedet një problem dhe ka qenë një problem i gjithë tranzicioni edhe për femrën, por në një stat saktuar edhe në Shqipëri, ashtu si shumë aktivista apo politikan apo politikbërës në vendet ndryshme të botës, kuptuam se nuk mund kishte një fuqizim ose një përmirësim statusit ekonomik të femrës pa përmirësuar statusin politik të saj. Për mua një nga problematikat kryesore sot është nënpërfaqësimi. Nënpërfaqësimi në vendimarrje, nënpërfaqësimi në politikbërje, që është shumë i thellë, sidomos aty ku pushteti është shumë më i shtrirë në nivel lokal. Ne sot nuk kemi asnjë grua kryetare bashkie. Po sfitojnë. Na, jo, nuk kanë kandiduar. Si? Nuk kanë kandiduar, nuk janë vënë si kandidat. Jo, nuk është as pak e vërtetë. Nuk kemi në asnjë nga bashkitë kryesore, kemi vetëm në nivel komunash. Numri grave është aq i vogël. Nuk është as pak e vërtetë. Zona ishte. Jo. Po të hymë asaj çështje, ka jo. Nuk i kandidojnë burrat meshkuj. Po të hymë asaj teme, argumentat janë domosdoshmërisht që po mbaj mend kur Hillary Clinton tentoi në primare të kandidonte, kishte një koment shumë interesant, një prej gazetave amerikane, revistave amerikane, nuk e kujtoj cilën prej tyre, e cila thoshte që amerikanët ishin më të gatshëm të preferonin njëri me ngjyrë përpara një femre. Pra, shoqëria amerikane thoshte bëri një zgjedhje, kështu që është një problem që mentaliteti evoluan, domethënë stereotipet që mund të ekzistojnë në faza të caktuara, ato evoluojnë, është sigurisht që është pjesa më e rëndësishme për ndryshuar mënyra e të menduarit dhe mënyra e sjelljes, por ajo evoluon dhe ka evoluar edhe për Amerikën ka evoluar. Sepse po flasim për një kandidat aq dinjitoze sa zonja Clinton në një garë aq fantastike që ajo realizoi. Jo, po flasim për 2 vjet më parë, domethënë Amerika e 2008-s. Një pjesë të këtyre mentaliteteve. Jo, padyshim. Aq më tepër që ajo vetë ka qenë shumë mbështetës se edhe lëvizje masive globale për krahasim për punë fitore si grave. Pavarësisht kësaj. Prapë rreth datës 8, ka kthehemi te problematika që mos. Problematika mos merr mangësi. Po problematika duhet identifikuar dhe duhet bërë pjesë pastaj e programeve. Për ju personalisht. Në rajonin ku ne bëjmë pjesë, unë e theksoj mbetet çështja e problemeve sociale ekonomike, sidomos për gruan, lidhur me nivelin e punësimit, por me nivelin e punësimit lidhet shumë dhe një element tjetër, që njihet si harmonizimi i ose balancimi i punës dhe i familjes. Do me thënë që duhet një sistemi tërë social, që të jetë mbështetje të femrës, që mos e detyroj atë të ndërpres karierën e saj në periudat caktuara që lidhen me statun e saj dhe në funksionin e saj të lindjes, pra riprodhues e kështu me radhë. Dhe edhe Shqipëria, prej kohë është bërë pjesë e këtyre, si thuash, identifikime globale dhe rajonale. Aktualisht në New York zhvillohet takimi botror që njihet si Pekin plus 15-a. Ne kemi qenë nga të parë në rajon që kemi bërë platformën e Pekinit në 95-ën. Dhe aty fillum të kanalizoheshim disa shina që nuk i njifni më parë, duke ndjekur pikërisht këto tendenca dhe duke bërë dhe analizën e problemeve tona. Sot, ai ritëm edhe nga ne ndiqet, por unë e theksoj. Problemi mos më thuaj fare çfarë bën gratë, po fillon me shoqata. Problemi qoftë social, qoftë ekonomik, qoftë ekonomik që ende është prezant, nuk mund të gjej zgjidhjen e duhur pa pasur vetë gratë që të jenë pjesë e përfaqësimit të vendit, patjetër, vendimarrje, sepse janë ato që trajtojnë më me prioritet specifikat e kontingjentit femër, që e njohin më mirë këto specifika, po një grua keni kryetare pjesë parlamenti ankohen gjithë deputetët burra. sepse burrave si pëlqen kjo gjë, përkundrazi. Atje ku ka gar, unë i qëndroj bindjes time që duhet ketë gar me parametra të caktuar dhe me bindur që brenda garës shumë më tepër femra mund të fitojnë. Mund të fitojnë. Po. Problemi. Do të nisja disa, por do të nisja nga pabarazia gjinore. Pabarazia gjinore është një parim në bazë të cilit burri dhe gruaja duhet ketë drejta të barabarta ligjore, sociale dhe politike.
me ligj po, por jo konkretisht. Sepse, duke nisur që nga mjedisi shqiptar, pabarazia gjinore është gjithandej e manifestuar. Nisim me bërthamën e shoqërisë që është familja, ku, siç edhe u tha deri tani, pabarazia gjinore është te jetë theksuar, madje është gati skllavëruese në shumë aspekte. Mentaliteti shqiptar ose mentaliteti, modeli familjes shqiptare është i bazuar në një mentalitet tradicional të vjetër patriarkal, madje deri diku dhe kanunor, ku burri është kreu i familjes, ai që drejton gjithçka, gruaja është thjesht një strukturë mbështetëse që kujdeset për shtëpinë, për edukimin e fëmijëve dhe faktikisht ky është realiteti. Ndaj dhe ka pabarazi gjinore në Shqipëri, duke nisur nga familja, ka mungesë edukimi. Jo. Po lëre burrin ti një ditë ta bëj vetë ai të gatuaj edhe shikoj. Unë pranoj, ndaj dhe po e them. Po ka mungesë edukimi, ka mungesë punësimi, ka diskriminim në punësim, sepse gratë edhe kur janë të punësuara si në nivele shtetërore, ashtu edhe në struktura private janë gjithmonë në nivele të dyta profesionale, diskriminohen dyfish, ju preket karriera, por ju cënohet dhe pavarësia ekonomike. Ky është pa diskutim një pozicion diskriminues si gruas, por është dhe një aspekt tjetër që deri më sot çështja e emancipimit gruas shihet si një çështje personale e saj, në fakt nuk është e tillë, por është një çështje shoqërisë. Gjithmonë thuhet që është çështje shoqërisë, është çështje institucioneve, sepse faktikisht duhet të ketë edhe mekanizma ligjor, instrumente që të promovojnë dhe ta portretizojnë gruan, të drejtat dhe rolin që ajo ka në shoqëri në mënyrë që të bëhet emancipimi i shoqërisë, sa të paktën deri diku të ndryshohet ky realitet që sigurisht rëndohet më shumë nga varfëria në zonat rurale, nga dhuna në familje, dhe nga shumë probleme të tjera që lidhen edhe me nivelin kulturor, shoqërisë në përgjithësi, se nuk mund ti ndash. Madje po unë po shpresoj që do flasë Irisi. Po. Është dhuna kundër grave dhe këtu nuk kemi as justifikim. Fakte, nuk e kemi, sepse kam dashur ta prek një emision veçantë. Vjen nga koncepti i pronësisë, që gruaja është gati pronë e burrit në momentin. Vjen nga shumë gjëra, po kam përshtypjen, kam nxjerr 10 raste duke skeduar falësi për këtë fjalë. Duke skeduar për një emision të ngjashëm, duke diskutuar me zotin Lubonja, kam skeduar 10 ato që quhen vrasje brenda familjes, që vijnë kryesisht nga xhelozia ose rastet më flagrante të 10 viteve të fundit, janë 10 raste, pavarësisht se shtrihen kohë ndryshme, ka 3 raste brenda një viti, janë të pabesueshme. Nëse do t'i shihni, ka një rast në Vlorë që ka vrarë gruan sepse e ka gjetur para pasqyrës duke provuar fustanë e burrit dhe ka menduar që kjo është një gjë që, do të thënë, po ti shohësh janë pa ato vlerë një emision më vete. Vajzën këtu se ju kthenorën dy të mëngjesit dhe u ngrit gjithë fshati i tha mirë bërë të mërshme. Edhe ishte një fshat që është brenda vizëve të Tiranës. Çfarë pyet? Po. Un fakt këtu këto po, se kam ma thoni këtu se pastaj pjesën e mbas spoteve këtë doja të diskutoja. Se Delina ma la mua këtë gjë sepse un drejtoj një organizatë që merret kundra dhunës në familje dhe shërbimi që ju jepet atyre grave është drejt për së drejti për këtë. Ankohen në të vërtetë grat apo e shmangin? Ankohen në mënyrë të jashtëzakonshme, ka jashtëzakonisht shumë telefonata, ka njerëz që denoncojnë dhunën. Mendoj se kjo mund të jetë edhe pjesë e kam pjesën mbrapa më herë dua të flas për diskriminimin dhe dhunën në familje sepse është shikoj një studim ja, po, që bëri. Ja, ta mbaroj si dhe fus spotet dhe pasaj kam gjithë atë. Po. Jo, po un këtu e shikoj në fakt, domethënë në fakt mendoj që një nga problematikat se ky është edhe pjesa ime e ekspertizës, edhe këtu do thoya që një nga problematikat e shoh si dhunën familje, kështu që mund ta kaloj. Fus spotet dhe kthehemi më herë për dhunën familje. Në këtë pjesë dytë do doja të diskutonin për atë që konsiderohet dhuna në familje, diskriminimin, një element po gjithsesi brenda familjes, domethënë pa dalë në raportet. Fillojmë atë që po thotë, doja të ta shihni pak në një këndvështrim të gjithë ti 20 vjeçari. A ka ndryshuar raporti në familje, mashkull-femër në familje, apo mbetet problematik? Mendoj se ka ndryshuar, edhe pse e them që ka ndryshuar, sepse po të krahasosh për shembull me statistika, sa është numri i telefonatave që ka marrë linja e këshillimit në 96-ën, kur u shkruar, me 2009-2010-ën, sigurisht që ka një bum telefonatash. Në 1996-ën ka qenë rreth 100 telefonata në vit. 100 telefonata në vit, 3 ditë. Kurse tani ka rreth 900 deri në 1000 ca. Do me thënë, mesatarisht në vit. Pa. Që do me thënë, kjo flet për një numër jashtëzakonisht në rritje të telefonojnë kryesisht nga qytetet. Të grave që i denoncojnë dhunën. Ka disa qendra këshillimi, në fakt kjo funksionon për Tiranën, po edhe për ato vende të tjera që nuk e kanë linjën e këshillimit në qytetin e tyre, kështu që ne marrim telefonata jo vetëm nga Tirana, po marrim edhe nga jashtë Tiranës. Po ka edhe linja këshillimi që janë nëpër qytete të ndryshme dhe sigurisht që një njerëz e ka më kollaj që të telefonojë në qytetin e tij.
Po, veçanërisht gjatë dy viteve të fundit unë shoh një rritje të jashtëzakonshme të numrit telefonatave. Po, dhe pse mendoj se ndodh? Është rritje e dhunës në familje, po është rritje e aftësisë grave për ta denoncuar. Nuk mendoj se ka lidhje me pjesën që është rritur dhuna në familje, është rritur shumë më tepër ndërgjegjësimi i grave për denoncuar dhunën në familje. Edhe ndoshta kjo vjen edhe si pasojë e miratimit nga parlamenti i ligjit kundra dhunës në familje. Cilat janë shkaqet e dhunës në familje? Ka disa shkaqe, po sigurisht që shkaqet kryesore janë gjithmonë ato që u përmendën edhe pak më përpara, që sigurisht që është varfëria, një nga shkaqet kryesore, pa diskutim është mentaliteti patriarkal, me cilin ndodhet gjithë kjo është sindrome e meshkujve shqiptar. Edhe është sindrome meshkujve shqiptar me kulturën e tyre patriarkale. Absolutisht Shqipëria në të gjitha manualet kur flitet për dhunën në familje, thuhet që vjen nga një mentalitet mashkullor patriarkal. Pra panik quaj ai, quaj për ata që janë. Pa diskutim, po unë nuk i fus të gjithë këtu sepse jo vetëm kaq, po jam kundra teorisë. Jo, jam kundra teorisë që burrat janë armiqt në këtë rast, sepse ky nuk është një problem që burrat janë armiqt dhe gratë mblidhen me njëra tjetrën. Madje në të gjitha këto manuale thuhet që burrat janë pjesë dhe bëhen pjesë e grave të emancipuara për ta luftuar dhunën familje. Dhunën familje është kryesisht element edhe fenomen rural apo edhe qytetit? Jo, unë nuk do të Dhe unë si jam dakord me Irisin që thotë që varfria është një nga... është element përkejsues, po nuk është element i vetëm, edhe studime në vëndet tjera tregojnë që ka dhunë familje në shtresat varfra, në shtresat shumë pasura, disa nga krimet më të rënda në dhunës familje në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë bërë nga njerëz që kanë qenë në pjesën më të lartë të shoqërisë, siç e mbani mend besoj atë lojtarin e futbollit amerikan i cili vrau gruan edhe mbasi e kishte O.J. Simpson edhe mbasi e kishte divorcuar. Delina, pavarësisht nga kjo, unë po them, unë them se gjuna mori pa fajësia i porastit. Në familje, mirë, në familje. Delina, një sekond. Unë them, nisur nga statistika që dhe njerëzit që vinë dhe raportojnë dhe denoncojnë dhunën në Shqipëri. Jam dakord që do ta shpjegoj që nga pikpamja e nivelit të përgjithshëm është kështu. Ka shumë dhunë të gjitha shtresat. Por, absolutisht këtë do thoja, gjithmonë flasim për dhunën ndaj grave. Se nga një anë gjithmonë edhe ne duam ta ekzagjerojmë. Po kur gruaja i jep gojës, më shumë se ç'duhet në shtëpi për shembull, ose kur gruaja del zë një të dashur tjetër dhe burri mban kalamajt në shtëpi, pse se quan dhunë ndaj burrit? Dhunë është dhunë madhe. Edhe kjo është dhunë. Në rastin të tillë ka shumë një studim, Monika u bë për fat të miratuar nga parlamenti. Do të thotë po del sikur gjithë fatkeqësia e grave që nuk ecin kundra dhunës në familje. Monika të flasim me shifra, se po del që gjithë fatkeqësia që gratë nuk ecin në jetë është sepse është dhuna në familje. Jo, me statistika e familje që nuk pas. Jo, Monika. Monika, më fal. Ajo vjen edhe si rezultati mos edukimit, vjen si rezultati mungesës së informacionit. Është reale, po nuk mund të ndërtosh juar që në 96, po nuk mund të ndërtojmë gjithë politikën ndaj grave në dhunën nga dhuna në familje. Vetëm 15 burra të dhunë dakord, po unë gjithë punën 37000 gra të dhunë. Atë flasim me shikoj. Po ata ditëzit që kanë marrë telefon llogaritës. Kanë ardhur aty. Absolutisht. Dhe i dhunojnë grat? I dhunojnë grat. Ne njohim burra, gra që janë si laje, edhe që janë të forta, edhe që dikuaj që larg qoftë më djerë kjo gruaja mua, për shumë. Po dhe gruaja është bosim, thot ai. Janë rastet mërësisht të ralla në një shoqëri ku numri i grave... Jo, ajo që mua gjithmonë për shumë në rastet të tila, mos të diskriminohen gratë, ishte thënë. Jo, domethënë ne gjithmonë flasim dhunën ndaj grave dhe nganjëherë duke menduar dhuna gjithmonë ndaj grave dhe i bëjmë dhe gratë vetëm të dobta, se thon, jo kam frikë ta bëjmë këtu se do mrrafi burri dhe pastaj duhet marr telefon. Për shembull në raste të tilla, ajo që mendoj unë mendoj për shembull se ça duhet bëj unë për veten time personalisht, se gjithë problemi vjen se cila nga ne që është dikush po themi në shoqëri duhet t'japi një kontribut saj personal. Unë mendoj cili është kontributi im personal në radhë të parë që të mos ketë dhunë familje, se nga, si vjen dhuna familje, vjen dhe nga varfëria, ajo që thotë janë të pasur, ma i që është i pasur edhe vret grua, mbas është divorcuar, ajo është psikopata, ajo është i smur, ajo është i çmendur. Po sa burra janë vrarë nga të çmendurit, po sa burra janë vrarë nga të çmendurit për ashtu. Por ajo që se burri do të të rafi, se pastaj ai ka të drejtë. Si, po ti thua ti burrit, ti je kështu, ti je ashtu, ti je xheloze. Po mirë, po je më xheloze se dhuna e burrit, do ja nxin jetën. Dëgjoj, Monika, ka një gjë në këtë botë që
quhet divorci. Ditën që ti e shef të papranueshme, sjelljen e një tash mos e marrim në ekstremin shumë. Po them që po Monika të them ça. Po i them un burri çu kështu edhe burri duhet më rraf. Jo, më jo, nuk është ajo problemi. Ajo ka të bëjë në rast par me personalitetin e gruas vet. Nëse grua jam fal. Jemi po jep gojë vrasojza po them. Po nëse grua jam fal. Po nëse grua jam. Po mirë atëherë po rasti kur nëna vrau fëmit. Po kjo është dhunë familje. Po mirë pra, edhe këto janë gjëra të tmerrshme. Më fal. Po mirë, rasti për të flasur për shitë janë shumë të ndryshme. Por ti nuk mund të thuash se ka raste të tilla që burri e ka ja diun 2-3 raste. Por shumë që unë kam thënë për veten time që për mua divorcoj 2-3 raste. Ja ka shart jëmën, ja ka bërë cop. Ti hodhi nja 10 kokra ilaçe gjumi që ti vdiste jëma në gjumë. E po ta shit në vras është nënën mua. Mi, po se... Dakor... Në nëncoje do thushti dhe nënën mua. Dakor, asë skutoz, buri që së shduna dhuna personale. Por, a i bur, nuk ka shkollën dhe edukimin që këti, se këtu prande po vim, kjo është... Dhe reagon me dhun, po të ketë sistemi dhe po të ketë edukimi, po të filloj gjithë mënyra edukimi, po të filloj gjithë mënyra se si ai ka jetuar. Mirë, tani të flasim me fakte, mos flasim me raste empirike që jam fëmijë. Vjet për herë të parë instati me përkrajen e pnutit bëri një studim mbarkombëtar të thellë për dhunën në familje, u intervistuan 2200. Dhe sigurisht në Shqipëri nxorën 2200. Jo. Rrisin projektet e tyra ata, por që nxjerr sa më shumë gra punojnë në Shqipëri edhe vjo para. Instati Monika, instati është shteti, nuk e bën organizatat e jo shqiptare. Rezultati është shumë dramatik. 36% e grave të intervistuara, do me thënë një në, më shumë se një në tre gra, thanë që kanë përjetuar një form të dhunës ndaj tyre, duke filluar nga përdhunimi, dhuna fizike, dhuna psikologjike, dhuna ekonomike. Dhe përgjithsisht edhe në botë, raporti i dhunës në familje është 80% e viktimave, një raport i Kombeve të Bashkuara që doli përpara 3 muajsh, 80% e viktimave janë gra dhe 20% e viktimave janë burra. Në një shifër të përafër, raport botror ky. Botror, por në një shifër të përafër doli dhe raporti i Shqipërisë, ishte 85 me 15%. Domethënë kjo nuk është për të thënë që nuk ekziston dhuna në 85%. Dhuna në familje, Monika, më vjen keq se ti edhe punon në teren, dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave është një problem ekstrem i shoqërisë shqiptare. Gratë, unë e kam thënë dhe herë tjetër, gratë në Shqipëri vriten si pula. E the ti shëmbullin e kemi dëgjuar. Do me thënë, ka një numër caktuar njerëzish, qoftë edhe sikur të jenë 1%, që zgjedhjen që gjejnë në qoftë se ju prishet qefi nga gruaja, motra, vajza, është që t'i vrasin. Kjo është absolutisht e papranueshme. Siç është absolutisht e papranueshme, reflektim mentalitetit që vinte. Kjo është reflektim i pikërisht asaj që tham në fillim, që e theksoi Fioralba, që gratë shifen si qytetare të dorës së dytë të Shqipërisë dhe nuk shifen si qenie autonome që në mënyrë të pavarur hyn në raport me burrat. Shifen si funksion i burrave. Ktu fillon e keqja. Ky lloj mentaliteti reflektohet në gjithë kjo ka reflektohet si dhe në edhe mënyra se si vetë gratë shohin rolin e tyre. Jo, kam luftuar unë për këtë gjë, nuk ka qenë thjesht. Ore, unë kam pasur Jo, ore, po gjithë ka dhe shumë. Dhe kam pasur shifen si të dorës së dytë. Dhe kam pasur se çfarë burri ndaj vetes, edhe gruaja sa do të flasim me raste personale, të jesh grua në Shqipëri, të jesh grua në Shqipëri është një ndërmarrje e vështirë, sepse të jesh po edhe të jesh burr në Shqipëri, po prapë është një ndërmarrje shumë e vështirë, po është më e vështirë të jesh grua. Kur je grua, pritshmërit në një vend si Shqipëria, që është një vend patriarkal, si edhe shumë vende të tjera të botës, si e gjithë bota. Si gjithë kjo pjesë e Ballkanit, se duket sikur. Po nuk është justifikim më blendi. Jo, dakor. Këtë bisedë që e bëjmë ne sot, kemi grekët shumë ndryshe, italianët e jugut shumë ndryshe. Këtë bisedë që e bëjmë ne sot, në burrat grek para grave. E bëjmë gra dhe vajza në të gjithë botën. Lufta për të arritur barazinë gjinore është një përpjekje e vazhdueshme e demokracisë. Ne jemi mbrapa dhe veçanërisht e thash kemi disa gjëra për të cilat duhet gëzohemi, për të cilat folam përpara. Lufta kundër dhunës ndaj grave është një gjë për cilën si shoqëri duhet na vitë gjithë vetë. Dhe është faji burrave që i pengojnë apo janë gratë të mësuar në një nivel të caktuar? Janë gratë, nuk është problem burrave dhe grave. Është një problem strukturor, e thash. Po pra. Buron nga një mentalitet patriarkal. Çe pranojnë dhe gratë vet, një pjesë e madhe dhe grave. Është shumë i gjerë, pa diskutim që gratë luajnë rol, janë pjesë e strukturës. Nisë që me shkollën, që me mënyrën si edukohen njerëzit në shkollë, çfarë modelesh marrin vajzat edhe djemt në shkollë, çfarë mundësitë
i përmendi Monika çfarë mundësish kanë gratë për zhvillim, pa diskutim që pavarësia ekonomike të jep zgjidhje, do më thënë, kur ke pavarësi ekonomike, ke më shumë të mundësi ta përballosh. Jem autonome në vendimarrje, po. Mund të dalësh nga një martesë e dhunshme. Dua të them dhe një gjë që ka disa përpjekje shumë të mira të viteve të fundit. Organizatet qeveritare kanë vite që punojnë për këtë gjë, por ka një përpjekje shumë të mirë dhe nga ana e strukturave qeveritare për të adresuar këtë problem. Janë krijuar, siç e thash, janë kaluar disa ligje të mira, janë përgatitur disa strategji të mira. Tani jemi në pikën që ndërkohë që organizatat jo qeveritare vazhdojnë punën e tyre, qeveritarët duhet bëjnë atë tjetrën që ti vën parat aty ku vën fjalët. Do me thënë, kemi nevoj që shteti vërtet të investoj në mënyrë të rëndësishme në parandalimin e dhunës ndajgrave dhe në shërbimet ndaj tyre. Se unë po ju them një gjë, për shëmbull, kemi problemet mdhaja me strehimoret për viktimat e dhunës. Ka shumë pak të tila. Ka që shumë dhunë, sa thot i risi, ku të i bjetë të bësh qytet. Ka dhe ka probleme shumë të mdhaja. Ka vite që ka 3 vjet që po pritet që po përpiqet janë të dhunuara me 1-3 që po përpiqet që të po përpiqet që të ndërtohen struktura, por jemi vonë. Do me thënë, ato plane që janë duhet realizuar sa më shpejt, si nga qeverit lokale ashtu edhe nga qeveria qendrore. Dhuna, familje. Unë nuk ndaj, e kam vështirë që të, do me thënë, të pranojshë këto shifrat, sepse jam shumë skeptike për shifrat. Në Shqipëri prej kohësh nuk ka një strukturim edhe monitorim të problemit dhunës të familje, që të kesh shifra qof dhe për avërsish sakta, po kjo nuk do thotë që nuk e njohë fenomenin dhe nuk e pranoj. Për kundrazi, raport me dhunën familje. Për ato të Kam shumë të drejtë që ti thua në këtë kur unë diskriminojnë si grua, por unë duhet të ndë një gjënë. Në që se grua ja ka dëshirë vetë të diskriminojnë, nuk ja kam fajnë unë asë si shëqëri, asë si shtetë dhe asë si gjithë tjetër. Pra ndaj pjeta ashtë. Monika, është gabim të thua që do grua ja vetë të diskriminojnë, qëfar të buja jo? A e pranon si mendalitet, nuk është se do. Monika, më fajnë, sepse unë kam një punë, kurse ajo tjetra nuk ka asë një punë, edhe s'ka se punë të shdoj. Të vdesi rrugëve, të vdesi rrugëve. Ne kemi raste që vinë aty, rinë në qëndër në Strehës, rinë 6 muaj, dhe pasaj shkojmë prapë ke burë që i ka prerë me thikë qatu dhe riktu, se nuk ka se ku të shkojë, edhe kjo është të mërshme, ku më duke kjo katastrofa me madhe e një vëndi. Aje ka therë unë qëtu dhe riktu, dhe pas 6 muaj ajo shkojnë prapë atje, se nuk ka asë një alternativ tjetë. Monika, me ndomu mirë pa dhe grinë, edhe ti nuk më të thuash ataj gruaje, divorcoje burin, në shtresën tënde shoqërore, me mundësitë ekonomike dhe shoqërore që kanë njerëzit e shtresës tënde, dhe ne të gjitha këtu njohim raste konkrete të dhunës në familje. Ne këtu tash ti zbrite këtë problem të ka ato gratë në Dibër që s'kan asë një mundësi të dalin nga dhunën familje dhe nuk të duke ty që ka një gratë e Dibërës. Ja po të mundë ty, gratë e Dibërës nëziri komplet anash tjetër, se gratë e Dibërës bëjnë ligjë në përshpia dhe nuk guzon që nga yrja shpis, yri burin shpis, guzon burit të bëjë sës në Dibër, sepse është do gjë në funksion të gruas. Ama jashtë derës shpis, tu për mua kjo është
Problemi madh për gruan që jashtë mureve të shtëpisë gruaja nuk del dot pa lejen e vjerrës edhe të tjerë. Gatuakan, lakan, hekurosën, Monika, se vetë ushtarët zonja Fico. Gatuaj lajn hekurosën se pranë të shtëpisë. Si buri gura në dipër, gatuaj lajn hekurosën në Shqipëri ka pasur rol dominues në familje brenda familjes. Gruaja në shtëpi bën apo kujdesen apo kujdesen për rrugën e fëmijëve. Gruaja në krevati. Shqiptari në shtëpi. Gruaja në shtëpi. Monika, Monika, gratë në dipër, gatuaj hekurosën, lajn, mësoj Në jo si zonë e gruaja nuk e di, i bëjnë të gjitha. Nga doli tani si kur burra të kanë të gjitha në dipër edhe gratë një kanë si zonja. Gruaja në dipër, kjo është vërtet. Ligjit. Unë do të qoj, ti do të qikosh. Po, bën ligjin për familjen e saj. Për gruaja, ka jo të drejtën të bëjnë ligjin për familjen e saj. Për çfarë të drejtë, ka jo të drejtën të vendosi kur blehet shtëpia. Po, kur cili fëmijë në shkollë. Mirë se vendos edhe projektin si do jetë gruaja, se thotë dua këtu lavamani që ti laje në të më kokë. Po natyrisht ajo është dua lavatrice, çka kemi lavatrice. Gruaja ndoshta vendos se çfarë makinë lart do blesh shtëpi. E pyetin shërbëtorin ku të ta vë lavamanin që të lash më shumë më mirë. Do laj burri enot. Monika, mos ti laj Monika, në qoftë se do të shkojë në futboll. Po pse më çaka gruaja që mos laj? Po pse më vjen burri me fustan? Kush na ka pjesën e parat mode këtu? Kush na ka mëjo se kemi barabart? Monika, se lopa na ka pjesë me qenë me fustan edhe të bësh filat mode, kur se kemi të barabart. Në qoftë se Zoti ka ndërtuar burrin edhe gruan. Jan dy njerëz që prodhojnë familjen. Po s'ka rëndësi ndia se do lashë në ti nuk. Nëse ti dorish të barabart, martohu një grua tjetër edhe bëj një fëmijë, bëni dy gra një fëmijë. Se po pse mos i lë, si lan kur enot shtëpi? Në zbor kur na keni çu. Absolutisht kur grua ose ai nuk është burr më Delina, ai pastaj nuk është burr. Ti prandaj ta ka dhënë Zoti mundësi që ti jesh grua, që të përkëdhelësh, që ti thuash tjetrit të dua, që ti shërbesh, ti bësh gjitha përshtreja grua burrave të drejtën që ti bën gjithë këto gjëra. Po ti le të gatuan nëse ti e ke dhënë burrin tatë në gatush, tjetër gjë po unë vetë time nuk do ta pranoja kur një gjë që burri im kishte shërbëtorim. Un kam lindur me modë për qen funksion burrit tip dhe e bëj me lenari të madhe. Nuk e pranoj këtë. Si, jo absolutisht e vërtetë. Jo, ka si ai më e madh. Dhe bile, dhe thonë dhe një pjesë e grave të shtresës tënde dhe të shtresës time, sepse ti ke para, më falë, jo ka shtresa që kemi të, ti ke para që të paguash dy gra që të pastrojnë shpinë, po të të bjerë të nguris, të bjerë të nguris, të të marë shpinë një kuris, do të ndërtuar jetën tënde, me gra në shpinë, po të them, duartë mi a bëhen gjak, duke larë edhe salatën, duke larë edhe rrobat, shiqyr Zotit, po para që dhe një lavatrice e kam. Po deri në moshën 15 vjeç që kam larë rrobat me dorë, dhe nuk po ashtu është ajo punë tani. Kështu është Delira. Por ama, mos haro, gruaja që vika ty të bën ka punët, mos haro, nuk kujton se mos kujtoti se do të futet i bëj shërbimit burrit tënd, se pastaj martohesh shërbëtoren me gruan edhe me burrin atje që ke dhe je në rregull. Ah, është fenomen ky në Itali. Jo, është fenomen kjo, pse? Në Itali kanë parë mision për punët e tua e para dhe e dyta. Ka dhe një gjë tjetër, për sa i përket. Mua për një gjë nuk mua që s'jam unë dakord për veten time. Ka ca gjëra që Zoti të ka dhënë që ti të jesh grua dhe kur je grua, do të thotë që je grua. Se po ti je puna, vishë burrin me fustan dhe ja ku bën barabar. Bësh si montatorja ose lezja, si kishte. Ndërsa, për sa e blendi, ndërsa blendi, dhe ti, dhe ju të dy jeni njerëz që jeni të dalë edhe të shëtitur dhe brenda vendit dhe jashtë vendit. Marrëdhëniet më të mira, familjet më të harmonishme janë marrëdhëniet ku burri dhe gruaja janë partnerë. Në Holland, familje, një herë në Holland në seminar i hapa derën e makinës një holandeze dëshmrafi. Se ta jemi të barabartë, do ta më çoftë. Po të gjithë kemi qenë të ftuar. Ta u fyë shumë se ta jemi të barabartë të mëhap ti derën. Njerëz të rëndësishëm, të mençur, në cilin burri dhe gruaja e përgatisin darkën bashkë. Është një gjendje e zakonshme. E harmonishme? Ajo fal, ajo ka të bëjë me tipin e burrit që i jepet për të gatuar dhe gaton. Jo, njerëzit janë partner në burrë. Jo, jo, unë vetë dalë nga kenatë. Ne kemi të bëjmë me gjose mua, burri nuk ditë më gatuar, ka të bëjë me ngritjen e shoqërisë dhe ka të bëjë me edukatën që japin fëmijëve të tu. Në qoftë se fëmijëve të tu ju thua këtë që po ju thua tani, që ti ke lindur vajzë moj goca ime dhe ti je djalë more djali im dhe ti do gatuash, kurse ti nuk do gatuash. Kjo absolutisht nuk mund të bëhet kur, nuk mund të bëhet kur. Kjo është një njerëz që ndihmoi gruan. Në qoftë se një kompanitë lodrave lodrat për burra. Në qoftë se jo janë ndryshuar. Në qoftë se në një familje, në qoftë se nga Angeli Monika Pilaroj. Në qoftë se në një familje ne gatuajmë të dy bashk, ju japim një model edhe djalit, edhe vajzës,
që secili që ka dëshirë për të gatuar, kjo që mund gatuar, është shumë e vërtetë. Po ka edhe një gjë tjetër. Ti mund të gatuash bashkë me vajzën dhe bashkëshorti bashkë me djalin rregullojnë librat në bibliotekë. Një gjë të thjeshtë. Edhe kjo, një gjë të thjeshtë. Shkuan, nuk mund të burrit, hajde ti qoro patatet, unë të skuq. Se pas ka gjuna, po zëri ot ka qenë gatuar. Ka shumë gjuna, ka shumë gjuna që ka qenë gatuar. Por ama nuk mund ta banoj që dhe burim 3 gjithë ditën me telekomandë dorë ke televizor. Do të tregoj një histori, do të tregoj një histori. Ne vjet në një dyqan pucësh për fëmijë në Suedi. Edhe unë po shikoja këpucët e erta me pjesën që kemi neve, se po shikoja një palë këpucë për tim birë. Dhe ndërkohë ai shikonte një palë këpucë absolutisht me ngjyra të çelura, edhe unë i thash që jo, se këto më duket se janë më shumë për vajza. Edhe shitja më tha që absolutisht mos e pengo djalin, tani nuk kam ngjyra veç për djem dhe veç për vajza. Fëmijët edhe ti e shikon është dhe trend, njerëz dhe burra që vishen me portokalli, me të verdha, me roza, ka hikur sindromi i pjesës, absolutisht ka gjëra. Pikërisht pra, po e marr si pozitive. Pasëm futet më të pavioni grave. Absolutisht, po them që tani nuk ka më shumë ndarjesh, tani dhe në për libra dhe në për tekstet shkollore është hequr që Arbeni mëson me makina dhe Jonila mëson me kukull, sepse kjo është e kupton? Në gravat, po në fakt nuk është kjo, nuk është kjo arsyeja. Po ti do të bësh një pal put portokalli edhe çfarë ajo është dhe gjithë ato janë të kesh po thonë se kanë ndryshuar këto ngjarje në botë tani, nuk kanë shumë vërtet ku un kam qenë e vogël na betare mësoi që Mira bënte punët, ndihmonte mamin, qironte patatet, lante pjatë etj etj dhe Miri me babin shkonte te puna, shikonte se si babi punonte me shokët e tjerë. Dhe me këtë mentalitet u zhvillua gjithë shkolla ime 8-vjeçare, Urita, vajta jashtë Shqipërisë për shkollën e lartë dhe jetova në një rezidencë universitare, ku vërë ishin dhoma vajzash, dhoma djemsh, dhe vërë re, që s'kishte asnjë lloj ndryshimi mes vajzave dhe djemve, djemt njësoj i lanin rrobat si ne, njësoj i gatuanin si ne, njësoj pastronin si ne. Dhe më vonë, dhe po flas për shqiptarët, ato kushte të tmerrshme, dhe në momentin që ne morëm vit tashu kanë bërë kala rroba, kanë gatuar, nuk kanë kohë që ndaheshin punën dhe thuaj që Ajola me Anisën do pastrojnë dhe do lajnë enët, kurse ku di unë Iliri me Erin do gatuan. Ajola do ta pranojë ti më fal që ti krijoj bujë tualet dhe burrit lante enët? Jo. Mendoj që një familje është shumë e lumtur ku detyra të gatuante dhe burri lante e nuk ka asnjë gjë të keqe këtu. Është gjë kjo. Detaje më nëse. Po ne nuk po flasim për momentin tash, ne nuk flasim për mazonalitetin, ne nuk po flasim për telenovela dhe burrit gatuaj. Jo, ne po flasim për ndarjen e barabartë të punëve. Mbase diçka unë nuk e bëj dot hapjen e vrimave në mur, unë nuk e bëj dot, do ta bëj partnerim, s'ka asnjë gjë të keqe, sikurse edhe ndonjëherë pjatat mund t'i laj partnerin, ndërkohë që unë jam bërë diçka bër bër tjetër. Unë s'kam lavastovilje, kështu që duhem la me dorë. Shumë keq që. Kështu që mbase një ditë do kem, shohim. Kështu që dua të them, një familje është shumë e lumtur kur detyrat ndahen dhe kur partnerët të paktën ndjehen të barabartë dhe kur gjithë kjo barra nuk të bie ty. Tani, në praktik kjo gjë nuk ndodh dhe në praktik kjo situatë mbase ekziston në 5%. Ama, nuk duhet t'japim përshtypje që ajo që ekziston praktik është më e mira që të ndodhi. Po, po vetëm ka një problem, ajo la brenda ditës logjik. Se ju nuk keni fëmijë, por kanë parasysh pjesa më e madhe kanë fëmijë. Gjithmonë kanë përshtypjen është dhe familja që i shtyn. Nuk besoj se një nën i thot djalit kur ka djalë ai të mësoj të qepësh, po ja thot një vajze. Pra duket që çka ty fillon. Po tani mund mos mësosh asgjë, se tani është bërë gjitha, po flasim si princip barë. Po, mbase i thotë, sepse ne, sigurisht dhe fëmijët janë produktet të njëtës shoqëri dhe produktet njëtës histori. Kështu që sigurisht që i thotë, mbase, për shumbull, mamaja ime, rast konkret, është që në momentin që unë fillova të kisha qef që të bëja biskota, që të gatuaja, që të ndonjë gjë, dëgjoj, më tha jo, ti do mësosh, do lexosh, do vinë një ditë do i mësosh dhe këto. Ngjele pa mësu biskota. Nuk i mësova, fillova të jetoj vetëm, i mësova brenda muaj të gjitha çka kishte për të bërë, si unë dhe gjithë shokët e mi, që po 18 vjeç filluan të jetojnë vetëm. Këto janë gjëra shumë të thjeshta që mësohen shumë lehtë dhe që i heqin një barr të madhe partnerit, i cili duhet kishte 100% të këtyre gjërave. Kështu që mendoj që sidoqoftë bota dhe ajo shqiptare, dëshira shqiptare, duhet shkojë drejt atij emancipimi që dhe këto gjëra të mos ndahen. Po. Leila. Këto janë të gjitha mënyra sjellje që janë aq të ndryshme, aq ka një diversitet jashtëzakonshëm që gjen jashtë nga një familje tjetër. Por, për mua ai ka rëndësi, për mua ka rëndësi fenomeni, fenomen që njihet, që duhet vazhdoj, domethënë trajtohet me kujdes, me prioritet dhe unë do të thoja që shifrave e konfirmoj përsëri që nuk besoj, unë nuk besoj që në shoqërinë që unë jetoj, ku kam rreth goxhat gjër, edhe femror, 1/3 ketë
ushtrim dhuna ose forma dhuna. Ase prekim dhunën kërkund aty ku jetojmë, ke rrethet, ke shoqërit, ke miqësit, ke gjithçka kemi. Ky është un po flas, un po flas me ndimin tim. Po kanë ta them mund ta them, ta them miliona euro sepse un kam drejtuar një minutë, ta them në anglin. Ta them në anglin ne po flasim për Shqipërinë. Un kam drejtuar Komisionin Shëndetësisë për çështje sociale të Këshillit të Evropës. Tani nëse un e besoj, nuk i ndryshoj fare çështjet se si e ka bërë që trajton çështjet statistikave me atjen, po them në qoftë se 47 vende dhunohen në Angli. Jan 47 po duhet të sepse dhunohen në Angli do edhe do dhunohemi edhe ne këtu se dhunohen anglezët. Po ato qoftë e kanë identifikuar, e kanë identifikuar. Po unë nuk duhet naive të thuash që shoqëria angleze që ka mbrapa shoqërisë shqiptare tash e kupton. Nuk i dhe parametra tu se si e do parametra se sytë kemi mbau për të parë, kemi sytë, nuk kemi qorra. Angleza quan dhunë edhe këtu kur i thot burri që mbyllë çik derën. Një rast konkret, eksperiencë. Ore desh më rrau pse japa derën me taksistin tuaj. 1 minutë, edhe në 47 vendet anëtare të Këshillit të Evropës, ku është dhe Anglia, pjesë ashtu siç jemi dhe ne, e kemi hedhur në tavolinë edhe çështjen e dhunës, është konsideruar si problem, është bërë një fushatë masive sensibilizuese në gjithë parlamentet, qeveritë, edhe ligjet që erdhën në ato vende që ishin në këtë lloj fryme erdhën, por kjo nuk do thot as pak në gjykimin tim që ne e pas kemi kaq masiv dhe kaq të agravuar këtë çështjen e dhunës në të vend ku ne jetojmë. Ajsa nuk jam dakord as pak që një femër në këtë vend pas ka qamet madh me jetu. Në këtë vend, zotri, unë kam lindur, jam rritur, nuk e kam zjedur vetë. Këtë fakt, por kam zjedur vetë, faktin që tjetoj, se më shdo mundësia në shumë vëndet të Europës, nga më të zhvilluarat, të jetoj dhe me shumë knajtësi, dhe me një dëshirë maksimale, kam zgjedhur, përfundimisht jetoj në vëndin tim, sepse ndihem mirë, me veten time, me rrethin tim familjar, shoqëror dhe gjithë sa sille sa ka rrotull kësaj. Kështu që në këtë kontekst, edhe çështja e dhunës që ju hodhët në diskutim dhuna për trajtuar sot, dhunës familje, është problem edhe për Shqipërinë, është problem aq sa dhe për Anglinë dhe për Francën. Ligjin që bëri Franca, kur ne bëm ligjin për dhunën në familje, pa. Franca e kishte bërë para nesh, ishte një nga modelet që ju referuam, dhe Franca ka sanksionin më të fort nga gjithë shtetet e tjera të Europës. Atë që dhunon, dhunusin, që pa. Në mënyrë dominante është mashkulli, e përze nga shpia, e nëzirë nga shpia. Do me thënë ligji, policia, shteti, forca, e shteti e nëzirë nga shpia, dhunusin. Kështu që kaloi edhe në modele e masas tila ekstreme. Ne kemi pregatitur atë ligj që kemi fuqi. Po, është një nga ka format që e kanë gjykuar ai shtetë dhe shoqëri për ta aplikuar. Po ta marrim ne këtu me atë ligj që kemi fuqi, duhet tash gjithë marifeti dhe sfida gjithë e bashkë është që ta zbatojmë. Sepse faza e parë, okay, më në fund më shumë përpjekje është realizuar, por zbatimi, dhe zbatimi ka shumë palë, ka shumë aktor, nuk ka vetëm do me thëmë pushtetin qëndror, ka pushtetin lokal. Ato që i thonë zonjat që meren për ditë me këtë punë që mungojnë qëndrat komunitare, kjo është shumë e vërtet, dhe mungojnë shumë më tepër në Tiranë, sepse bashkia Tiranës që ka në autoritet dhe në mandat saj për të ngritur këto qendra si çdo bashki tjetër, është më deficitaria që s'ka ngritur asnjë të tillë deri sot. Edhe ato që fute, edhe ato që kanë qenë dhe ato i mbyllin, sepse nuk ka aspekt të orientim dhe sens social në menaxhimin dhe administrimin e fondeve. Veç pushtetit lokal, po janë të ndara pra detyra. Pushteti qendror ka me Ministrinë e Rendit, me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë e Shëndetësisë, me Ministrinë e Çështjeve Sociale, janë katër ministri linje që janë të përfshira në zbatimin e ligjit dhe gjithë se cila ka fokusin e vetë. Kurse palët e tjera, aktorët e tjerë, kam po aq autoritet dhe përgjegjësi për ta zbatuar ligjin. Dhe unë jam e bindur që, duke filluar nga ajo që këtu doli, nga ajo që dhe ju thatë, që mënyra se si ne edukojmë fëmijët, pra, duke filluar që nga edukimi që ne japim fëmijëve tanë familje, duke mos bërë diferencimin gjinor dhe në mënyrën se si ata i mësojmë, edhe për sjelljen më të zakonshme të përditshme brenda shtëpisë,
Kjo është temelore, sepse ai edukim që ne e kërkojmë ta kemi edhe në kurrikulën e shkollës, ta kemi edhe me masat që marrim fillon ke ne, fillon brenda familjes. Dhe ky lloj mentaliteti kultivohet që brenda nesh dhe brenda atyre rrethëve tona shumë ngushta. Ka shumë rëndësi që në gjithë këtë lloj sensibilizimi që është bërë, media gjithmonë më shumë po bëhet një aktor shumë i rëndësishëm, qoftë nëpërmjet emisioneve të tilla, që e ngacmon problemin, që e shtron problemin. Do me thënë, e hedhë në debat, po mbetet një aktor shumë rëndësishëm dhe edukus, në përmjet dhe emisioneve informative për edukimin. Edhe pranis femrave në ekran që është shtuar janë të gjitha element që ndimojnë në ndryshimin e mentalitetit dhe në krimin e kulturë tre. Unë fatkesisht besoj që shoqëria jonë është një shoqëria dhunshme, është një shoqëri maskiliste. Unë besoj që dhuna në përgjithësi, në përgjithësi sigurisht, në mënyrë të veçantë në raport me gruan. Besoj që gruaja në familje dhunohet dhe raste dhune ka plot, ashtu sikur se ka shumë edhe raste dhune të pa deklaruara. Ka shumë gra që dhunohen në shtëpi dhe që nuk e tregojnë, nuk e deklarojnë kur. Madje edhe në raporte, edhe në marrëdhënie me mikeshat ngushta apo edhe me familjarë tyre, duke krijuar një aparencë krejt të gënjeshtër, krejt artificiale. Ashtu sikur se nuk mohet dhe faktin që ka raportet shëndetshme në familje dhe në çift. Dhuna është sigurisht një produkt i mentalitetit vjetruar, i një mungese të theksuar arsimimi kulture, por pa dyshim, dhuna është një trashëgimni. Buri që dhunon gruan është pa diskutim një qenie njerëzore e dhunuar. Dikush që nuk është dhunuar nuk ngre kur dorën përkundrejt një njeriu tjetër, nuk e ka si mënyrë jetese. Dhuna gjeneron dhunë. Kjo tregon që shoqëria jonë është e dhunshme, në shumë raste ka ardhur prej saj dhe aktualisht po lufton për të dalë prej saj. Por probleme ka, duket që nuk është se ka dhe në i rezultat, nëse po shohim raste tjera po ndodhin për ditë, vrasje po ndodhin për dritë, ashtu sikur se thash ka dhe shumë dhunë të fshehura, dhunë të pa deklaruar. Bravo, spotet publicitare kthehemi për 5 minuta fundit. Jemi kthyer sërish në momentet e fundit të emisionit fokusuar tek 8 marsi, tek festa ose dita ndërkombëtare e grave se fest na ka mbetur fjala në gojë. Por njëkohësisht edhe tek problematika që femrat kanë në Shqipëri, të gjashta të ftuara dhe këtushme janë në një farë mënyre, pra në mënyrë shikimi, histori suksesi. Histori suksesi në rrugën që ato kanë nisur, karrierën e tyre, dhe do doja që secila prej tyre të kishte një këshill, siç ajo e sheh, që mund të jepet sot në këtë ditë po quaj sensibilizimit për barazinë gjinore, për drejtat e femrave, për të gjitha ato gra që janë duke na ndjekur. Unë para. Çfarë mund të jepje një këshill? Mund të jetë edhe një gjë, vetëm sa më shkurt, mos. Unë për veten time do të dëshiroja, domethënë që që jeta e një gruaje në Shqipëri ishte sa më e lehtë dhe sa më e mundshme që ato të arrisin suksesin e tyre. Dhe jam e bindur që të gjitha ne këtu të gjashtë, asnjëra nga ne s'e ka pas të kollajshme për të arritur, si puna jonë janë dhe shumë gra të tjera që janë qoftë në politikë, qoftë në artë, qoftë në shkencë, kudo. Nuk e kam pasur të lehtë, sepse ka qenë e vështirë, por fundja fundit këtu dallon gruaja, forca e gruas, nga forca e një burri, që realizon atë që don nëse ajo është e vendosur për të arritur atë që do. Delina? Unë do t'i thosha të gjitha grave dhe vajzave që jetojnë në situata të dhunshme, ose në familje, ose jashtë familjes, që nuk kanë pse pranojnë, duhet t'i thonë jo dhunës, është shumë e vështirë të dalësh nga një situatë e dhunshme, po sot jetojmë në një kohë që me shumë përpjekje, me sakrifica mund të dilet, dhe aty jashtë kësaj situate ka dhe njerëz që mund t'i ndihmojnë, edhe ato duhet zgjasin dorën edhe të kërkojnë ndihmë, sepse tjetosh me dhunën është e papranueshme, kushdo që ju thotë të kundërtën ju bën një dëm shumë të madh. Aty jashtë pretirisi. Mund të jap numrin e linjës, nëse sepse ky mund të ishte ndoshta mesazhi më i mirë. Unë do t'ju thoja të gjitha atyre që janë të jepja dhe burrave numrin, se te vet i ka dhe burra. Absolutisht, ka edhe burra dhunuar, pra gjithë atyre njerëzve që janë dhunuar, qoftë fizikisht apo edhe emocionalisht, që të marrin telefon në 22 33 408, sepse gjithmonë ka një njerëz aty mbrapa atij telefoni që do t'ju japë një dorë, do t'ju japë një këshill, qoftë edhe do t'i dëgjojë, nëse ato duan të thonë diçka. Ne kemi një slogan në qendër që quhet mos hesht, edhe pikërisht kjo është gjëja që doja t'ju thoja. Ato nuk duhet heshtin, gjithmonë duhet ta denoncojnë dhunën e tyre, aq më shumë tani që ka dhe një ligj që i mbron këto gra. Dela. Underoja çdo femre shqiptare kudo që ndodhet, që ajo të realizohet në të gjithë parametrat e saj, si brenda familjes ashtu edhe në karrierë. Këshilla ime më e thjeshtë është që gjithse cila nga ne duhet edhe në raport me vështirësitë që ka të luftoj fort,
dhe asnjëherë mos dorëzohet për të arritur atë që vërtet meriton brenda kësaj shoqërie. Ela. Ka shumë rëndësi që do mbeten më të njëjtë linjë, ka shumë rëndësi që të reagohet. Vërtet jemi koshient që për vajzat dhe gratë është e vështirë, sidomos në ambient të punë dhe të tjera, por kjo nuk është një arsye dhe fakti që ne konstatojmë që ka diskriminim, që ka dhunë, që edhe gratë të tjera kanë shumë probleme sikurse shumë gra mund të kenë, nuk është një arsye për ta pranuar atë dhe nuk është një arsye për ta tejkaluar dhe për të reaguar ndaj kësaj të keqe që të vjen ty. Dhe e dyta është një gjë që unë të paktën e kam unë jam e vogël dhe mund t'ia pa këshilla, po një gjë që e kam thuar nga mamaja ime është që ka shumë rëndësi mënyra se si mamat edukojnë vajzat e tyre. Ato duhet të edukuar gjithmonë në mënyrë të barabartë me vllain më të madh apo më të vogël që kanë, dhe duhet edukohen gjithmonë që ato janë eksaktësisht barabarta dhe kanë të gjithë aftësinë tërësisht barabartë me vllain e tyre që t'ia dalin dhe që t'ecin përpara. Për dhënë një mesazh, unë do t'i referohesha ditës ndërkombëtare të gruas, 8 marsit, që është një ditë reflektimi për përpjekjet, për guximin, për kurajon e mira grave në mbar botën, siç thash prej 9 dekadash, për të ndryshuar historinë e botës e për t'i bërë pjesë në këtë histori, të drejtat e tyre dhe pozicionin e tyre që ju takon me të drejtë, që nuk është favor dhe nuk i dhurohet nga askush. Mua më duket që ky ende sot është një mision i papërfunduar, është një kauzë e papërmbushur, e ndoshta më shumë se në çdo vend tjetër të botës, këtu në Shqipëri. Faleminderit atëherë, nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë emision të fokusuar tek dita ndërkombëtare e grave, por njëkohësisht te problematika e femrës në Shqipëri, tek problemet që lindin për ditë dhe se si ndodhet, si është gjendja aktuale, si ka evoluar ajo me kalimin e kohës. Duke falendëruar gjashtë të ftuar dhe ju që na keni ndjekur, ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nesër në mbrëmje.